Gjykata e Posaçme ka shpallur fajtor deputetin Agron Shehaj për veprën penale të fyerjes pas padisë së ngritur ndaj tij nga kreu i partisë Shqipëria Bëhet, Adriatik Lapaj. Vendimi u dha nga gjyqtari Erion Çela, i cili e dënoi deputetin Shehaj me 3 milion lekë gjobë për këtë vepër penale, ndërkohë gjykata e shpalli Shehajn të pafajshëm për akuzën e shpifjes, duke rrëzuar këtë pjesë të padisë. Çështja lidhet me deklaratat publike të Agron Shehajt, i cili kishte akuzuar Adriatik Lapajn se kishte marrë 45 milion lekë nga kompania Merkaj 3 SHPK, kompania e sekuestruar nga SPAK, pasi sipas autoriteteve përdorej për pastrimin e parave të grupit kriminal të njohur si Çopjat. Nga ana e tij, Adriatik Lapaj i ka mohuar kategorikisht këto akuza, duke deklaruar se nuk ka marrë asnjë shumë parash nga kjo kompani. Ai ka sqaruar se shumat e përmendura nga Shehaj lidhen me detyrime për shërbime ligjore të kryera prej tij si avokat për kompaninë në fjalë dhe jo me përfitime të paligjshme. Pavarësisht këtij qëndrimi, Agron Shehaj ka vijuar me akuza ndaj Lapajt, duke i shoqëruar ato edhe me dokumente të cilat sipas tij provojnë përfshirjen e Lapajt në çështje të tjera të dyshimta. Konkretisht, Shehaj ka deklaruar se Lapaj ka marrë përsipër regjistrimin e një prone me vlerë miliona euro, e cila sipas tij ishte blerë nga kompania e lidhur me grupin e Çopjave në zonën bregdetare. Një tjetër element i rëndë i përmendur nga Shehaj ka qenë edhe fakti se vendimi për këtë pronë sipas tij është dhënë nga vjehrri i Adriatik Lapajt, Altun Çela, në kohën kur ai mbante detyrën e kryetarit të Gjykatës së Sarandës. Kjo akuzë u përdor nga Shehaj për të ngritur dyshime mbi konflikt interesi dhe ndikim të paligjshëm në sistemin e drejtësisë. Megjithatë, Gjykata e Posaçme ka vlerësuar se deklaratat e Shehajt përbëjnë vepër penale vetëm në aspektin e fyerjes, ndërsa nuk ka gjetur elementë të mjaftueshëm për ta shpallur atë fajtor për shpifje. Vendimi pritet të pasohet nga reagime të mëtejshme nga palët, ndërsa mbetet e hapur mundësia e ankimit në instanca më të larta gjyqësore.